tua. Një seri reagimesh të tjera, të cilat natyrisht do t'i inkorporojmë në kuadër të emisionit nga zoti Peci, zonja Pacolli edhe deputetët e Partisë Demokratike të Kosovës. Po, Nezhi, urdhëro. Si jo, po ato akuzat e kundër akuzat? Po nisëm për i këtë fundet, e para, dhe më thonë, të dyat e në vërteta. Dhe vërteta që këto kurikulume në bonë kohën e qërujet më pashme, po edhe kjo nuk e la shmonga përgjësia që vrinë, një mas 4 vjetë i bjen men që ka punu me kurikula që së doshtë me punu. Ku ka qenë 4 vjetë, dhe më thonë... Ne, nuk jonë problem kurikulat, do dhe cakë jonë problem. Do dhe cakë dhe nejse, ade... Jo, duhet cakë me... Mirë, ane, ade... E për kurikulat, po, kam punu qeverit për jashtë Bajromit, por, do dhe cakë jonë produkt direkt i qeverisë Albin Kurtit. Dhe kjo dëshmu tashmo. Me atër përmbojtet, jo të pa përshashme, po jonë, dhe më thonë, idioteske. Po, po, më mërë vesh, do më në kjo nuk e liron për... Kjo është vetëm një element, se pjesa tjetër është po flasim për qështet e ti. Dytë, se përket sona ka luftë i bride, ka luftë i bride, naturisht në Kosovë, bëhat, Serbia është e interesu më rëzu qeverinë Albin Kurtit, a e mundet me kohën jo adekuat për me qenë kryeministër i Kosovës, por është një kryeministër që Serbisi ka shkaktu të loshe, ma shumë sot gjithë të loshe, po mdoj kryeministat para prak. Që ka interes... Serbia ka sankcione a Kosova, ne shpyrje dirë. A ka Serbia sankcione a Kosova? Vec që to përgjeshme në regullë imi. Janë vërë të se në matë mdoj kemi sharu, të është më së të këthejmë një të nësa. Po të më thonë të ashtë e jetë folë këtë. Po Kosova sankcione, po Kosova... Jo, jo. A ka Serbia a Kosova? Kosova ka. Se ka? Ka për shkak të veprimeve që i ka marrë... Në kohën e ku i ka sankcionë? Në kohën e Albin Kurtit, po të cilat kanë përvënduhe... Tash të shka duhe mshelë më temë. Po të cilat janë të rëndësishë... O më ty gash tash... Vish pak. Cilës ato që ka humë Kosovë me sankcionë, që ka fitu me marrën e veriu në kontrol, janë të pak rasushme. Autonomi ju ka. Ha? Fitimi është shumë e malë për Kosovën se so humë vjenë këtë rast. Një herë në fillim të emisionit the, kryeministri, me deklaratat e ti, tash kur dole të kombi atje, the, për i thot tjerve mës në njëhi, para do të dite, thëjshë që nga ka njohë Serbia, tash përthuru që ka... Skurve këmë thonë që nga ka njohë Serbia, po mabre mës shpefa, dhe facto, këmë thonë që to imi kopë një dytë e herë. As de facto, as de jure, këmë thonë që Marraveshja, nëse zbatohet, do më thonë është njohje. Kushe ka bo Marraveshjen? A? Kushe ka bo Marraveshjen? Po Marraveshjen nuk u zbatu. Kushe ka bo? E ka bo Albin Kurti. Po nuk u zbatu. Nuk u zbatu. Po Nezhi, aty që është? Ja, leta që më zbatë sofizit. Nuk ka. Se i sofizit. Po Nezhi, okejte, vazhdo, veç që t'i bona 2-3 pytin regull është. Se nëse donë veç me bolloj fjallës, që tjetër ma vetë. A nësë po vime bolloj fjallës, po vime i tregu diqka publikur. Po edhe Çollaku po flet me publikun. Jo, vetëm po flas me fakte. Kur çon edhe Çollaku po flet me publikun. A vazhdo ne. Dy pyetje po ata rregull, as pyetjet e thën rregull. Neçi po thot vetëm Serbisi i intereson për të harxuar. I intereson me Albin Kurti. Po, mas pak ti Serbisi intereson për Albin Kurti. Sanksionet e tij. Gjithë ato që Serbisi intereson Kosovën e shën sanksionet permanente. Gjithë ato. Po çfarë? Edhe mu pyesh mali. Serbisi nuk intereson që Kosova me pas veriun në kontroll. Po i kanë ata. Këtu tali po dalim për diçka tjetër, po dalim për diçka tjetër. Janë akuza në shumë drejtime në planin e brendshëm. Po flasim për diçka tjetër. Po shiko, lufta hibride, domethënë. Ku doli Serbia tani? Dgjoj se ai ti më the, ka thonë që ka luftë hibride. Unë thashë ka luftë hibride në shumë drejtime. Po kjo lufta hibride. Nga Doracaku te Gratë. Domethënë në tmetat e qeverisjes nuk mbulon tmetat e nuk mbulon metat e qeverisjes. Nëse ka një luftë hibride kundrej Kosovës dhe qëri... Manga, Nalu, më shvëtërë, ne, zoti kryeministë, e fra ka luftë hibride në kontekshin e ministrisë Faton Pecit edhe të kurikullave, në qita aspekte, tha. A e donë me vetëm, po... Qitu, Nalu, më shumë shkëtë e Serbia, plutna. Qitu Nalu, është fakt që i ka dhonë dojes edhe vëllohë qytore pasurit që është kryetore komisionit për bujësin kuvend. A është fakt, a është luft i bride? A kesh të mbrojt? Jo, më falj, a o fakt? Nuk e di, a o fakt. Qysh nuk e din, ne? Pa, nuk e di. Pa, ka ndoj dokumentet, ne, që a i qyri dokumentet? Po, a i qyri, po për mu, nuk është që besush me këtë që ka shkruat. A të shka shkruat, po dojë faksimili dokumentet. Kjo qeverisje ka të meta,
Domthon, me të jesë kënë ishtë mla, naturisht, bëhet edhe luftë kundër Sojna, përveç të metave që i bën cilat e kohë të tyre. Po, po, zhita, ko, vetë me du që verin, sine. Veç pak bre. A është të vetë demokratik? Po, vetë pak. Na në flasë. Se dhe Shqipja pati ndërhyrje pasaj për nezi, po. Do më donë, detyre e opozita, shushitimi. Mosua kohë Shqipe, në debat je.